Kolonat e gjata veturash deri në 5 km, kështu ishte gjendja në rrugën që të çon në qendrën turistike Kodra e Dielli gjatë mëngjesit të ditës së sotme. E qytetarët nuk i ndalta as kjo rëmuj. Shumë turist nga vende të ndryshme vërshuan drejt kësaj qendre për të shijuar bukuritë natyrore dhe kohën me diell. E ndryshe nga vitet e tjera, sezoni turistik në Kodrën e Diellit nisi me një muaj vonesë. E gjithë kjo si rrjedhoje mungesës së borës. Kjo është mrekullia e Zotit, vallë. Shikoni me me dhe vërtet, përse kanë vetë tregoni këta njëzit, që kanë arë mëngjes. Dhe shqip një mbrapa mene, mbrapa me, mëngjes kanë arë. Vetëm për me që ju këtë bukuri që në ka falë Zotit, sidomos me borën briljante që ka ratë tash në bramë. Kjo është mrekullia e Zotit. Doan të shfrizoni sa ma shumë. Për fatë mirë, kreti kanë kushtet ideale, i keni edhe skije, s'keni nevoj me more nga shtëpia, i keni kushtet jashtëzakonisht, adash mungon këto vetëm parkingi. Kjo qendra sportive, dimrore, nuk e ka as Evropa. Prandaj është me gjetë një rrugë dalje për parking, ku muj njerëzit vinë lirish këto. E pam, na erdhëm afër 2-3 km, u bloku rruga. Prandaj, sa ma shpet me punë, me mujtë me gjetë një zgjedhje për njerëzit ku mujnë me lonë parkingin. Për ndryshe, mrekulli. Nga vështreja. Për çka e zgjodhet Kodrën e Diellit? Për më skiu, më relaksu. Më largu pi probleme ditore. Dhe, me ndoni se kushtet janë të mira këtu? Të shohim. Sa të filloj sezonat të shohim. Përse që janë të mira. Super. Çka i mungon? Po, më ndoni shkuzho, një si turizm jemi shumë të kloqët. Jam që gjithë të rendet këtu. S'kem. A me ndoni se janë kushtet e mira? Valla, që është me eti, jo. Ashtë vend fantastik. Kushot që ka njallë shumë musafrirë dhe ga jashtë vendi. Mendoj që është duhet të shfrytëzuar këtë borë. Që pak së më vërnes kara. Në përqenjë shumë. Kora Dillet, vend shumë i bukur. Vend turistik. Ne si sportist dhe kur vishin këtu në servitje, kur që sot tërdëm me shetit, me shiu knatësien e malet, një qytetit, mjeglave, arin dotër. Vend tepër i bukur. Mungojnë do investimet vogra, së do mos parqingjet, do sene, po për vend është tepër i bukur, së do mos për sportist, dalin të ushtrojnë, dalin të marin artë në pasër, vend i mrekullueshëm për sportistë dhe gjithë popullatë. Kushtet janë të mira, këtu brenda qendrës, mirë po problemin e kishim mëngjes. Në gjatë arjes dhe këtu, kishë shumë kona gjata, në vedi i problemin këpa qenë, edhe në gjithë sari. Do të shë mungon parkingjet, ashtu? Po, ashtu që shë mungon parkingjet, dhe dihet. Edhe kena ecë, dhe më thonë, begi gati, për të vitë dhe me një numër të madh vizitorës, sot u hap zyrtarisht sezoni i skijimit në Kodrën e Diellit. Sipas drejtorit të kësaj qendre turistike, Adema Evziu, edhe pse ky sezon fillon me vonesë, shprehet optimist se do të ketë shumë vizitor. Sot edhe zyrtarisht kemi filluar me sezonin e skijimit në Kodrën e Diellit. Neve kemi qenë në përgatitje gjatë gjithë kohës, kemi pritur rreshtjet e borës. Tashmë vetëm edhe kemi optimumin e borës për një sezon të mbarë dhe të gatë në qendrën turistike Kodrën e Diellit. A pritën vizitor? Realisht frekuentimi është goxha i madh sot edhe për skaj asaj që veç më pushimi vjetor i shkollave fillore dhe mesme po përfundon, shpesoj të kemi frekuentim edhe ditëve në vijim, mu për atë neve kemi bërë edhe di paketa çmimesh për skijim, dhe me tonë paketa e parë është me çmimet e vjetra nga viti kaluar nga e hëna dhe të enjten, dërsa nga e premte dhe të djelën kemi një rritje të vogë dhe çmimet dhe biletë. Dhe si janë çmimet? Disa kategori çmimesh kemi, po flas për një kategori bileta e të rriturve që vitin e kaluar ka qenë 1100 denar, e njëta do vlen nga e hëna deri të enjten, 1300 denar do jetë nga e premtja deri të diellit. Kësaj radhe e pritet të organizohen edhe disa evente sportive. A jeni në një huri?
Po, realisht ne jemi në koordinim të vazhdueshme me të gjitha ski klubet e skijimit, me të gjitha ski shkollat, gjithashtu edhe me federatën e skijimit. Vlen të përmendit se veç më kemi edhe nën kryetarin e federatës së skijimit, zotin Dartan Dearin, është një skiator i famshëm, i mirënjohur, i pjesëmarrës i më shumë olimpiadave të skijimit. Dhe kemi një bashkëpunim të ngushtë dhe gjithçka do e bëjmë bashkë dhe do e mbështesim njëra tjetrën. A keni dhënë porosi për vizitorët? I ftojmë të vizitojnë këta male të bukura, këtë bukurinë natyrore që na ka falë Zoti dhe neve të bëjmë gjithçka që ata të ndjehen mirë. Për momentin janë lëshuar ski ashensorët dhe teleferikët, të cilët do të funksionojnë nga ora 8:45 e mëngjesit deri në orën 15:30 pasdite. Këtë vit ka edhe ndryshime për sa i përket çmimeve të biletave të skijimit gjatë weekendit, dhe atë për 20% më shumë në krahasim se vitin e kaluar, ndërsa gjatë javës çmimet e biletave të skijimit janë njëjtë si vitin e kaluar. Ndërkaq si rrjedhoje vonesave të sezonit turistik për shkak të mungesës së borës, kjo qendër ka funksionuar me humbje prej 500 mijë euro.